Iftari I shtruar nga Shoqata Vllazërore Humanitare dhe Kulturore Istanbul, bëri bashk personalitetet e politikës dhe pushtetit vendor, krahas personaliteteve të të gjitha fushave të Shkodrës e më gjerë. Në iftar të pranishëm ishin ministra, deputet dhe dy kandidatët për bashkinë e Shkodrës, Benet Beci dhe Bars Pahia. Të pranishmit shprehen mirënjohjen e tyre ndaj kësaj shoqate, që ka kthyer në traditë jo vetëm këtë iftar, por edhe ndihmën ndaj komunitetit të Shkodrës dhe kontributin e saj të gjerë. Ndjehemi të lumtur që sot jemi bashkë dhe të do kalojmë disa momente të këndshme në këtë natë prej netëve të pashta të këtij muaji të madhëruar. Bashkimi për të mirën është ndër mesazhet më domethënës që përzihen në këtë muaj. Takimet dhe bashkimet e kësaj natyre frymëzojnë paqe, qetësi dhe respekt të ndërsjellë. Që në fakt janë dhe disa nga objektivat më fisnike që synohen në këtë muaj të shenjtë. Ky është muaji në të cilin bamirësit marrin një dimension tjetër. Është muaji ku zemrat ngrohen dhe ftojnë drejt pajtimit. I ftuar ishte edhe atasheu ambasadës turke në Shqipëri, shefi sektorit të arsimit Metin Bulut. Ramazanin ajinën kardeshlik... Si kurse edhe din, muaji I manuashëm I Ramazanit është muaji paqes, I harmonisë, I misisë ngurës dhe I vëllazërisë. Për jeloj, le të shfrytëzojmë këtë muaj të begat, që të marrim të gjitha begati dhe të gjitha mirësi që në ofrohen në këtë sofër të begat. Edhe herë mirë njohje dhe respekt dhe falënderime për të gjithë organizatorët. Ministri e Shtetit për Marrëdhëniet me Kuvendin Elisa Spiropali dhe kryetari I Bashkisë së Shkodrës Bars Pahia u shprehen se duhen më shumë politika në të mirë të vendit dhe për përmirësimin e jetës së qytetarëve. Iftari është një nga ato momente që I bën bashkë ndjesi të tilla, frymëzime, vokacione të tilla dhe ju që jeni në të tryezë jam e sigurt që I ndani së bashku me ne këto vlera. Është e rëndësishme të kujtojmë se ka dhe njerëz të cilët nuk mund e kanë të pamundur të ulen pran tryezave të begata dhe politikat qendrore dhe lokale duhet bëjnë më shumë për të bashkëpunuar, për të qenë të koordinuar me njëri tjetrin, për të qenë pran qytetarëve dhe për të bërë më të mirën për komunitet, për njerëzit mbi të gjitha ata që nuk munden. Është e nevojshme edhe të kujtojmë me njëri tjetrin, por edhe jashtë, se për te I muaj të madhnuem të Ramazanit, ne duhet të frymëzohemi çdo muaj, çdo ditë, të bëjmë më të mirën tonë, të japim sa më shumë, të bëjmë politika që janë të qëndrushme, politika që janë të vlefshme, politika që I vinë në ndihmë të gjithë qytetarëve të këtij vendi. Një traditë të jashtëzakonshme që Shkodra ja përcjell si model çdo qyteti tjetër të përvitshëm dhe I cili na jep mundësinë të ndajmë së bashku vlerat dhe parimet që ky muaj I madhnueshëm I Ramazanit e I përcjell më mirë se çdo gjë tjetër. Në iftar ishin të pranishëm dhe përfaqësues të fesë islame, drejtues të drejtorive të Shkodrës në rang qarku, sportist, artist, gazetar dhe personalitete të të gjitha fushave.